Nëse dikush në Maqedoni mendon se Besa ka pushtet ose ka ndikim te Edi Rama që të naftoj ai këtu, do thënë, këtë njeri i gjallë në Maqedoni nuk ekziston që e beson. E kemi shpjeguar disa herë, nuk kemi dashur, nuk jemi iniciator të platformës, nuk kemi kërkuar të shkojmë në Tiranë. Gjithë kjo është pjesë e njerëzve të tjerë. Jemi gjendur në një situatë kur na kanë ftuar atje, na kanë thënë, a do të kishit dashur të jeni bashkë në një dokument për bashkët për pika. Ato pika janë pjesë të marrëveshjes ose pjesë të platformës tonë. Dhe ne duke dashur të shprehim një mirëbesim. Dhe ne ato çështje që janë në atë platformë, në shumicën prej atyre i kemi pjesë që i kemi në programin tonë elektoral, përveç elementit të gjenocidit që kemi reaguar dhe më vjen keq që Artan Grupi dele thotë se atë ka vendosur Besa, kurse Ali Ahmeti tregon se ai ka qenë ai që e ka vendosur në platformë, se ai e shpjegoi shumë mirë arsyet se pse duhet ajo pikë për gjenocidin të jetë aty. Pikat e tjera të platformës janë pjesë edhe të platformës së Besës, për cilën ne angazhohemi dhe prandaj ne Ramën në këtë proces e shohim vetëm si një njeri i cili ndihmon, është lehtësues, por është çështje e subjekteve tona partijake. Ju e dini se ne me 7 janar si Lëvizje Besa e kemi miratuar nga selia jonë në Shkup. Ajo ka qenë vetëm një fotografi në Tiranë. Dhe nëse doni të kthehemi edhe pak, takimi i parë nuk është në Aleksandar Pallas, po ka qenë 2 ditë pas zgjedhjeve, krejt mediat e dinë Maqedonisë, kemi shkuar në Tiranë pikërisht për këtë ide. Ka iniciativa, kush e ka shtyr atë iniciativë, ne nuk e dim, me rëndësi është ne jemi mbajtur te dokumenti.